Mirë, sot është data 3, është dita ndërkombëtare e personave me aftësi të kufizuar. Në fakt kemi 4 sot datën, po dita e djeshme ka qenë dita e tyre, kështu që ne kishim dëshirë që ta diskutonim ditën e sotme dhe ta nisnim javën së bashku. Ndaj duam që të ndalemi pak tek vetë ata, të cilët janë me aftësi të kufizuar, por përtej aftësive të kufizuara kanë arritur që të dalin në jetën e tyre, të kenë një jetë aktive, ai sa mundet edhe në kushtet që të lejon Shqipëria. E rëndësishme kjo ta përmendim, sepse kjo s'do të thotë që s'duhet të përmirësohemi dhe ne për t'u bërë jetën më të lehtë kujdo që e ka aftësinë më të kufizuar. Sot do të ketë edhe një protestë në fakt nga paraplegjikët, por do kemi mundësi që të ndalemi me detajet. Është Bajrami me ne, mirëmëngjes Bajram Tirana, kryetari i Shoqatës së Invalidëve Paraplegjik, mirëmëngjes Mirsalia. Mirëmëngjes Mirsalia. Është dhe Doliana Velia, psikologe, aktiviste, mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes, mirë se na erdhe. Dalim pak tek Doliana dhe më pas tek Bajrami. Bajramin e kemi patur edhe më përpara, kështu që do kemi mundësi edhe Bajramin të diskutojmë më gjatë. Po, Doliana, është fëmirin e ke kaluar në qytetin e Vlorës, apo jo? Po, është e vërtet. Ndonë se ke patur një shikim të kufizuar në 2013-ën, ke përfunduar liceun artistik për kanto, ndërsa në 2016-ën studimet për marrëdhëniet me publikun komunikim. Po. Më pas në periudhën 2017-2021 Doliana realizon ëndrrën për një diplomë të dytë në psikologji këshillimi dhe krahas dhe studimeve ka filluar që na mosha. Ne tani, ne zbule pak më përpara, një master tjetër. Formacion kështu, ekstra. Ekstra. Ngelemi prapë në psikologjinë e këshillimit për të specializuar në një shkollë terapie, siç është Cognitive Behavioral Therapy, që merret specifikisht në këshillim dhe ka një trajtim të posaçëm. Unë, duke qenë se po punoj në terapi, e mendova si të nevojshme për të specializuar në këtë aspekt. Ka qenë një shikimi kufizuar, ka qenë që në fëmijëri me ty, po, Doliana? Unë kam lindur. Ke lindur? Me mungesën e shikimit, po. Si ka qenë që nga fëmijëria, rritja, pyetjet që ke patur, edhe kohas edhe, ka qenë kohë më e vështirë, ka qenë kohë më ndrysha? Po, sfida ka patur më shumë, duhet jemi realist dhe duhet themi që gjërat kanë ndryshuar, a kanë ndryshuar ai sa duhet, këtu pastaj lind diskutimi. Pa tjetër që ka patur pyetje, por ajo që ne na ndihmon në momentin që lind me një aftësi ndryshe, me një kufizim të tillë, e kem më të thjesht në aspektin e të kuptuarit, sepse ti arrin të mësohesh dhe të krijosh gjithë realitetin tënd në bazë të atyre limiteve që ke. Çfarë bën diferencën? Diferencën e bën mjedisi ku ne jetojmë. Pra, nëse ne do të kemi një mjedis familjar i cili është suportues, i cili është të kupton përpiqet që ty të t'japi atë ndihmën e duhur dhe aksesin e duhur. Se ndodh, Doliana, edhe mos të japim ndihmën e duhur familjarët? Nuk ndodh sepse ata duan, Florin, ndodh sepse ata aq din. Që do të thotë, ka familjar që absolutisht nuk ka familje dhe prindër që nuk duan më të mirën për fëmijën e vetë, por informacioni që ata kanë dhe vullneti bën diferencën. Është vetëm kjo informacioni apo është edhe, paragjykimi nga të tjerët, është edhe shoqëria që jep presion? Të gjitha janë zinxhir, nuk diskutohet, por familja është e para. Pra nëse ne themi ne jemi produkt i fatit apo i përpjekjeve, unë do thoja fat në jetët tona është vetëm familja për cilën unë jam shumë e lumtur. Dhe shumë falemderuese ndaj Zotit që më ka dhe një familje aq suportuese. Pra, kur unë isha e vogël, prindrit e mi, familja ime, motrat, vllaj, bënin të pa mundurën që unë të kisha një akses të jashtë zakonshëm. Pra, kur flasë për akses... Si ta ka shpjeguar në fillim? Ka ardhur shumë natyrshëm. Pra, nuk ka qenë një shpjegim, shiko se ti je ndryshe nga ne se nuk shikon. Jo, nuk ka qenë kështu. Ka qenë shumë natyrshëm kur unë kërkoja të pikturoja dhe të bëja veprime si bënin dhe fëmijët e tjerë, dhe ishte mami im ajo që nuk thoshte ti se bën dot, por priste letrat në forma në mënyrë që unë t'i prekja dhe me anë të prekurit të krijoja përfytyrimin. Dhe përpiqeshin që të ma prezantonin këtë kufizim apo këtë gjendje të time, këtë diferencë fizike do doja ta quaja më tepër sa kufizim, si diçka të veçantë. Si ishte për ty? Momentet e para ishin pak të vështira apo nuk i mbaj mend si të vështira? Nuk i mbaj mend. Realisht nuk i mbaj mend sepse fëmia
lind si qenje biologjike dhe rritet si qenje sociale, që do të thot, ne e krijojmë realitetin në bazë të asaj që çka na jep familia. Që do të thot, nëse familia nuk na e bën të vështirë dhe ne ashtu do ta perceptojmë. A ka sfida? Ka plot sfida dhe aq më tepër nëse ne flasim për aftësitë kufizuar, unë do ta shohja mundësitë kufizuar, që do të thot, aftësitë tona nuk janë të kufizuara, janë mundësitë në Shqipëri të tilla. Sepse e qartë, pra janë mundësit e shoqëris ato që ta kufizojnë akoma dhe më shumë. Pa tjetër, duke filluar që nga, po, që nga aksesi sa ne dalim nga shtëpia, që do të thotë në infrastrukturë. Ne nuk kemi rrugë të përshtatura, ne nuk kemi semafor me program folës, ne nuk kemi autobuza me audio, pra transporti publik, që është shumë i përdorur, sidomos për këtë kategori, sepse fakti që ke një aftësi ndryshe të tillë, ti nuk mundesh të marrësh vetë makinë pavarësisht kushteve që mund të kesh, kushteve financiare. Pastaj kalojmë të arsimi, kemi një arsim pa literaturë të përshtatur. Pra nëse unë kam studiuar, kam kryer studimet, janë realizuar si pasoj, si shkak i vullnetit tim dhe ndihmës që miq të mit, familjar të mit dhe pedagog të mit kanë dashur të më japin. Pra dëshira e tyre për bashkëpunim ka qenë jashtë zakonshme, dhe unë duha t'i përmend, t'i falemderoj dhe t'i përshëndes, sepse vërtet është për t'u vlerësuar që pavarësisht 1001 problematikave që ne kemi, ja që ka dhe kështu, pra ka dhe suport nga njerëz nga të cilët rrethohesh. Me që je këtu tek dhe pedagoge dhe mësuesit, profesorët e tu, si ka qenë pjesa e studimit? Sepse ti tani po bën edhe një master të dytë, që është e vërteta. Si ja ke dalë me pjesën e libreve? Ke pasur audiobooks, pra libra me z? Kur unë kam qenë e vogël, pra kur isha në Vlorë, normalisht nuk ishin kushtet teknologjike siç janë sot. Pra teknologjia nuk ishte kaq e avancuar. Fati im ishte që unë studiova në një shkollë gjithë përfshirëse në Vlorë, dhe si mundësim nga një shoqatë italiane, unë kisha një mësuese mbështetëse, mësuese ndihmëse, që ne sot në 2023-shin vazhdojmë akoma flasim për këtë pjesë. Ata e bën realitet. Pra kjo mësuese janë mbështetëse, dinte shkrimin Braille dhe në këtë lloj forme arrinte që të më mundësonte mua mësim gjithë përfshirës. Pra jo thjesht në terma fjalësh, por në vepra. Kur nisi ndihma nga mësuesja që ishte përkushtuar vetëm në klasë të parë? Që në klasë të parë të kanë ndjekur? Pra unë kam bërë një vit për shkrimin Braille dhe në momenti që hyra në klasë të parë, unë kisha një mësuese ndihmëse që mundësoj nga një shoqatë italiane. Dhe më pas si ishte? Deri sa përfundova arsimin 9 vjeçar. Në shkollë të mesme, kur erdha në Tiranë, në liceun artistik, i shkruaja, sepse normalisht unë e kisha marrë bazën. Pra, kur je në shkollë të mesme, ti di se si të ndihmosh veten dhe se si të orientosh të tjerët për të ndihmuar ty. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Dhe si ishte suporti dhe i tjerëve ndoshta për të kuptuar dhe këtë bashkëpunimin me të tjerët në shkollë të mesme? Pra, në momentin që unë kisha mungesë librash, regjistroja profesorët me një diktofon. Dhe kur shkoja në shtëpi, bëja përmbledhje të mësimit. Pra, ishte një punë e shumë fisht, pra nga bashkëmoshatarët e mi, por ishte rezultative, ishte goxha produktive. Unë e shkruaja për mbledhjet në shkrimin Braille, dhe në këtë lloj forme arrija të studioja. Kur shkova në shkollë të lartë, normalisht që teknologjia ishte aty ku është dhe sot është në atë më të mirën e vetë që mund të na ndihmoj, unë i skanoja librat, i skanoja dhe i lexoja në formë elektronike. Pra, u kërkoja pedagogëve që të më nisnin leksionet me e-mail në momentin që ata i kishin në formë elektronike dhe mundesha t'i lexoja me anë të një programi folës që ne kemi në telefon apo në kompjuter. Qartë, në një intervistë për para distik e thënë që jam e fat që nuk kam lindur, që kam lindur e verbër dhe nuk e kam fituar. Okej, që mos ta kesh kuptojmë këtë pjesë, do të thonë nuk është fat ti jesh i verbër, por është fat të mos e fitosh gjatë jetës, por ta kesh të lindur, se, po, pse ke specifikuar? Se ndonjë njerëzit bëhen konfuz, sepse në momentin, është një lloj si unë t'ju them juve nëse ju mungon një shqisë që nuk ekziston, apo që nuk e keni provuar ndonjëherë. Nëse ju ja bëni pyetje vetes, ju mungon? Normalisht filloni me ndoheni. Nëse unë ju them ju mungon të fluturoni, ju duket qesharake. Sepse se keni provuar ndonjëherë dhe i keni krijuar kushtet, duke fluturuar me avion nga një shtet në shtetin tjetër.
Pra, e njëjta gjë është dhe me personat që kanë munges në shikim dhe lindin me këtë munges, nëse ju kryojnë mundësit gjithmon. Pra, neve jemi, dhe më thënë, hasemi shpesh me vështirësi, për faktin sepse na duen këto mundësi që të kryojnë. Pra, të kemi akses në infrastruktur që unë përmënda, në literatur, në informacion. Po, pyetjet që bën një, një fëmi i cili kufizimin e ka në pjesën e shikimit. Cilat janë më së shumti për ta kuptuar pak edhe për t'i përgatitur edhe ne prindrit? Atëherë, nëse prindrit përpiqen që t'ja prezantojnë botën dhe të krijojnë tek ata përfytyrimet, perceptimet e drejta, pra jo të shtrëmbërta, kjo do ishte mënyra më e mirë. Pra, unë kujtoj, siç e përmenda edhe më parë, që prindrit e mi me mjete rrethanore përpiqeshin që të më krijonin mua çdo lloj perceptimi për cilin unë kisha nevojë. Dhe fëmia është ai që nuk ka krijuar bariera, pra e pranon realitetin ashtu si ç'është, pa paragjykime. Dhe besoj se është më e thjeshtë sa për një të rritur që ta ambientohet me diçka që... Pa, është shumë optimiste. Edhe, Doliana Bajram, po... Absolutisht, po. Faleminderit. Absolutisht. Besoj se duhet jemi realist dhe optimist njëkohësisht, pasi nuk na ndihmon ana tjetër e medaljes. Pra pesimizmi nuk na çon askund. Nëse ne bijem në ato nota pesimiste, përveç se do pengojmë veten tonë, nuk do dim as se si të orientojmë të tjerët, shoqërinë, institucionet që janë ato të cilat duhet. E vërtet. Dhe ti madje edhe punon apo jo? Ku punon? Un kam filluar të punoj që 17-18 vjetë, si vullnetare, si aktiviste, në organizatat ndryshme për personat me aftësi ndryshme. Pastaj, normalisht... Dhe je vetëm 31 vjetë, që bëja? Po. 31 vjetë. Po, se nga që ka bërë shumë gjyra. Pastaj, kam dhe një eksperiencë në radio, jo në televizion, si ju, do më thënë, kam që në një emision si psikologe, në një emision për të rinjtë, nga e cili ka marrë shumë kënaqësi, dhe sot unë jap shërbimin e këshillimit për prindër në një qendër sociale të bashkisë, qendra të qëndrojmë së bashku, dhe prandaj them që gjërat nuk janë siç kanë, nuk janë siç kanë qenë, janë shumë më mirë, por nuk janë aty ku duhet. Dhe përveç se e mençur, ke dhe një zë shumë të bukur, Doljana. Komplimente që ta dhashë në fillim. Bajram, ja, dham pak më shumë hapësirë Doljane, sepse bashkë kemi qenë edhe në studio më përpara. Më vjen keq, ishte kënaqësi për ta dëgjuar, sepse të kesh kuraj është më madhe sot, në pozicionin që ne mbartim, sepse të kesh kuraj do të thosh të kesh dëshirë për të jetuar. Dhe Doljana, këtë sapo e demonstroi. Siç ta tregove ti herë në shkuar, duke treguar edhe një herë për pasionet e tua, për dashurinë që ke për jetën, sot ama protestonin. Absolutisht. Në krye të detyrës. Patjetër. Na trego pak. Absolutisht, po sot edhe pse nuk është 30 or, por përnder 30 orit, ditës ndërkombëtare persona me aftësi të kufizuar, ne protestojmë për cilën vëmendje të gjithë institucioneve që ne na përkasin, për gjithë ato të drejta që ne duhet t'i përmirësojmë, sepse është vetëm një mënyrë ku një person me aftësi të kufizuar, një para dhe tetraplegjik, të ketë mundësi financiare, të ketë mundësi integrimi, të ketë mundësi për pavarësinë lëvizje, për pavarësi ekonomike, mbi të gjitha të jetoj me dignitet. Në fakt ka ndryshuar, sot flasim për një ekonomi tjetër, situata është më e vështirë, pa tjetër, nuk flasim më për të njëjtat çmime, inflacioni është rritur, por ju keni një sër pikash të cilat ja keni paraqitur dhe doni t'ja paraqisni institucioneve sot në përmjet kësaj protesta. Njëra për tyre është paraplegjikët po kalojnë një situatë jo të mirë ekonomike, çmimet rriten në mënyrë galopante dita ditës. Buxheti i vitit 2024 lë shumë për të dëshiruar. Kujdestarit të paguhet me pag minimale që nuk shërben njëri me 12.000 lekë të reja. Të lutëm të ndalemi të kjo pikë. Të pikë. Kjo është themra Akilit. Pse? Doriana, shumë e vëndë. Duhet të supportoj. Absolutisht. Duhet të supportoj në këtë pikë. Është një pikë pa negociata me çdo lloj qeverie. Dhe sot kjo do jetë themra Akilit drejt institucioneve. Përse? Është bërë një marrëveshje
në vitin 2021, dhe në sajt të saj marveshje, është ngrit një grup komisioni me 3 mjek në ndëruar, po, që në shkallë republike, po rishikojnë doset e gjithë para dhe tetraplegik. Pra, po bëjnë një rikomisionim, po, sepse aludohet dhe thuhet që ka një ndicje që ka shumë probleme, mund t'jenë tjetërsuar diagnozët, mund t'kejnë njërë që përfitojnë në mënyrë pa drejtë. Abuzive. Abuzive. Pa tjere. Realisht, këto dihen. Dhe, përsa i përket kujdestarit, është puna më e vështirë që mund bëjnë njëri sot në Shqipëri, edhe në botë, duke i shërbyer një para dhe tetraplegjiku. Mos e shikoni nga ana figurative. Mos e shikoni të ulur në një karike me rrota. Shikoni problematiken që ato mbartin. Dhe çfarë prodhojnë gjatë 24 orëve. Vetëm 24 orë të rini me një paraplegjik, ti shërbeni dhe nuk do gjeni derën e familjes tuaj për të dalur, po do dili nga dritarja. Për ti kur sa më shpejt. Një apel për të gjithë ata njerëz që kanë të drejtën për firmosur dhe për të vendosur për fatin e këtyre njerëzve, prevoni të rini 24 orë mbi karriket tona me rrota. Dhe pastaj vendosni me sy mbylluri. Falni për shprehen se nuk duhet ju fyj dhe kaq. Pra është një kërkesë patjetërsueshme. Sot do bëhet një protestë paqësore, ku do sillet në vëmendje gjithë problematikat dhe pikat që ne ja u kemi adresuar të gjitha institucionet shtetërore, përmena rikomisionimin, kontrollin e që po bën, kanë marruar 70% të prefekturave në shkallë vendi, po, kanë mbetur dhe 3 prefekt. Kjo marrveshje, po për të kuptuar vetëm pak të marrveshje, po, kjo marrveshje që është në 2021-shin, shkon në këto vlera? Absolutisht ne nuk e fatmirësisht dhe kryeministri e ka bërë dhe publike që nuk ka pag minimale poshtë 420.000 lekë të reja. Ju doni që tjetë kjo pag minimale? Absolutisht, nuk ka negociata për këtë dojë. Pra, mos tjetë më 120.000 lekë? Nuk ka shansë. Të vjetra. Gjenjë një person që të vitë në shërbej me 120.000 lekë, edhe unë do t'japë 300.000 lekë në gjepin. Sa kërkojnë, Bajram, një person për të kujdesu për një person... Nuk i kemi hyrë fare të pyesim se jo, sa kërkojnë Greta. Ta them, unë kam një bashkëvojtëstimin. Është pa gru, pa njëri, pas një dojë njëri unë shpi. I shkon dy herë njavë, i jep 300.000 lekë në muaj. Vëtë për dy herë njavë? Dy herë njavë, dhe garite. Kurse një deputet punon 8 ditë në muaj, merë 3 milion lekë. Kurse unë që jam aksidentuar ushtarën kryet dëtyres, me e 160.000 lekë pension, kulmi, ku jetojmë, ku pretendojmë me të ikim. Qëfar ju kanë thënë, Bajram, sepse kjo është një kërkesë që bëhet prej kohës të fakt, që të rritët ndihma. Atëherë, unë jam shumë loajal, jam shumë elastik në të drejtim. Ka qene pa mundur për diskutuar për shumë për para disa kohësh, kur ne kemi patur një zëvëndës ministre e cila ka qenë gjithashtu për paraplegjike. Të lutëm, është fatkesia më e madhe për ne. Pse? Nuk duhet ta ezauroj këtë temë. Po pse? Po është fatkesia më e madhe. Kjo është një fakt tani se ne kemi paguar. Është fatkesia më e madhe. Dikon me taksat tona për të përfaqësuar. Sepse në momentin që ka qenë zëvendës ministër aty, ne kemi patur vetëm regres, jo progres. Është fatkesia më e madhe. Unë ja kam thënë në rësyrë. Po pse pra ka ndodhur regres? Po fatkesia më e madhe, kaq po them tani. Çfarë përgjigje keni marrë? Apo nuk keni marrë fare përgjigje? Nuk ka lek, nuk ka buxhet për këtë. Cila është problematika? Kam mendime, aludimet në më të ndryshme. E kuptoj. Pastaj, kështu që edhe tek buxheti, mundësia financiare e shtetit, e tjera, tjera. Por, kam mundësi plot për stimuluar këtë lloj shtresë. E di çfarë po bëhet hapi të Bajram, edhe të na rimbursojnë të gjitha ilaçet e pasojës së sëmundjes dhe infeksiones, dhe infeksioneve. Tani, ju as nuk... Atëherë, as nuk rimbursoheni për ilaçe, sepse një skemë ilaçeve ditë ditës sa vjen e zjerohet. Atëherë, një paraplegjik merr traumën në momentin e caktuar dhe kalvari i vujtjeve aty fillon. Çfarë do thoni juve? Sepse ai
fillojnë problemet e veshkave. Hapja dekopituzit plagëve, që është totalisht vdekje. Nga fillimi i pandemis, deri më sot kanë vdekur 1000 paraplegjik në shkallë vendi. Imagjine, pse, sepse s'kan pas kujdesje, s'kan pas rimbursimet e këtyre ilaçeve ne që i kërkojmë që janë shumë të shtrenjta, pra s'kan pas. Po kur janë hishur nga skema? Nuk kanë qenë asnjëherë. Apo s'kan qenë asnjëherë? S'kan qenë asnjëherë. Jo, Bajram, sa shkon një kosto, dhe më dhe shumë e sinqert kjo, një kosto e jotja mujore? Jot, kur flas, pra, sa shkon një jetesa jota, një minimum, një minimum e jotje? Për ta kuptuar dhe njerëzit se... Kjo ka lidhje edhe me paketin higjienike. Mesatarisht, po, edhe me paketin. Kjo ka lidhje edhe me paketin higjienike. Kjo paket është një paket mbrojtëme, mbrojtëse që një paraplegjik nuk ka shansë dalë nga dera shtëpis pa këtë lloj pakete. Të tjetër, po. S'ka mundësi të integrohet, s'ka mundësi të shkojë në punë, s'ka mundësi të takohet me një shoqëri, s'ka mundësi të bëjë jetë. Një jetë. Këtu fillon dhe mbaron. Qartë. Pra, padoj këte që kjo ka një kosto 1000 deri 1200 euro në muaj për një para dhe tetraplegjik. 1000 euro deri në 1200 euro në muaj. Vetëm paketa higjienike. Vetëm paketa higjienike. Ju e keni kërkuar 300.000 lekë të reja. Ose të indeksohet sa herë ngrihen rrogat. 30.000 lekë të reja. Ndjes. Ose të indeksohet sa herë të ngrihen rrogat. Bugjetore. Bugjetore. Po, sepse janë ca medikamente që ne i blejmë shumë shtret ose i sigurojmë me njerëzit tanë që kemi jashtë shtetit. Qartë. Por kjo nuk do të thotë që gjithmonë ne të shtrim dorën majtas djathas ose të varemi nga të tjerë. Sidomos ata cilët janë vetëm dhe nuk kanë familjar, sepse gjithmonë flasim për ata. Ja, në rastin e mikut të tënd. Po, është paraplegjik, djali i ri është beqar dhe pagon një zonjë që shkon i lan rrobat. Dyrë një javë, imaginoj, ose ato probleme që kryon gjatë javë, dyrë një javë dhe jep 300.000 lekë vjetë. Pra, miku jytë, në këtë rast që është i vetë. Është bashkëvojtësim. Bashkëvojtësim. Po, është paraplegjik. 30.000 ka vetëm personin i cili duhet të shkojë dhe të ndimoj, për dy herë një javë, për të kuptuar kostot. Pra, edhe ai po një lloj si ty, në këto vlera shkon për... 1 milion. Si që jam unë është dhaj. 1 milion lekë. Po flasim për Tiranën, po imagjinoni vetë në për zona rurale se çfarë bëhet. Nuk po jemi fare asaj pjese. Pse është më keq situata në zonë rurale? Absolutisht është më keq. Janë infrastruktura top. Infrastruktura, pra, mendësia, ju mendoni që zgjidhja në këtë rast ndjes Doliana, në këtë rast minimalisht ti thuaj që 30.000 lekë të reja, nëse do të jepet ndihmë për pecetën higjienike, për pjesën higjienike dhe paga minimale për kujdestarin, janë dy pikat kryesore në... Që janë pa tjetërsushme. Okay. Jo se janë më pak të rëndësishme pikat tjera. A njërë kujdestarit vite pune? Pra nëse kjo kujdestar, se dhe kjo është shumë rëndësishme, unë do të pranoj që t'jem kujdestari jëtë. Por gjithjeta ime do të vazhdoj. Nëna e Dolianës në këtë rast, është një nëna të shoqëron mamaja. Po, mamaja në këtë rast. Mamaja jote Doliana ka shoqëruar për gjithë këto vite. Sa vite ka ajo që vjen pas teje? 31 vite. 31 vite. Të cilat i ka detyruar ti blej si vite pune për faktin se nuk i quhen. Nuk i quhen si vite pune. Pikërisht. Pra, nëse mamaja jote nëse nuk do të ti blinte vitet e punës, sepse dhe ajo vjen me kosto ekstra, do të ishte nëse pa pension. Nëse pension, s'do ishte me pension. Prandaj kur tha Greta dhe me të drejtë pyeti sa kërkojnë, i thash as kemi marrë mundimin të pyesim sa kërkojnë sepse janë të vetmit persona që zgjedhin të na suportojnë në këtë aspekt janë familjarët. Do të thonë, është familjari që jeton me sfidën tënde. Me sfidën tënde. Që heq dorë nga një farë mënyrë nga Bajram, puna, nga karriera, nga profesioni. Unë akoma se kam bërë të 60-tat. Ende të 60-tat. Kuptohet jam aksidentuar në moshën 21 vjeçare, ushtarën kryedetyrës. Ne në fakt historinë tënde e kemi ezauruar. Edhe keni një nga pikat kujdestarë që shërben të dalë në pension pas 15 vitesh shërbim si punërën. Pra, ti sot je 60 vjeç, për afërsisht të rrumbulla konsul. 60 vjeç. Edhe disa vite do dalësh në pension. Edhe 5 vite. Edhe 5 vite do dalësh në pension. Po në këtë rast, çfarë si ku e ndjen vështirësinë? Cila do të ishte pjesa e kërkesës? Edhe 5 vite del në pension. Ti pensionin e ke nga punët që... Un jam në punë. Ti aktualisht je në punë? Jam në punë. Edhe... Po dikush tjetër që sështë? Aktualisht un nuk e marë pensionin, më është hequr. Pse?
është një detyrim ligjor, mas 4 vite pun, do zgjedhësh o pensionin ose rrogën që merë. E, kuptaj. Pensionin apo kempin, më falë? Kempin, më falë. Pra, ti nuk e merë kempin? Nuk e marë kempin, si invalid punë që jam. Po. Am kuptan. Kurse kategoria tjetër nuk preket, sepse nuk ka kemp në të rast. Qartë. Am kuptan. Po kempin në cilat vlera shkon? Po të thash pra 160.000 lek vjetra. 160.000 lek. Aqa kam patur. Ok. Jam aksidentuar ushtarë në krye detyres, kam punuar para se ti ikin ushtarë. Ndryshon kempi nga një status në një status tjetër, pra nga një... Po. Po, ndryshon, sepse një invalid pune ka kem, kurse një paraplegjik që s'ka qenë marrëdhënë pune nuk merr kem, mund të marrë një asistencë o një përkraj sociale. E, që janë vlera më të ulta, besoj. Po, sigurisht, sigurisht. Më pak si 60.000 vjetra. Këte standarde kanë dhe Europa, më kupton, se ai që kontribon në diçka më shumë. Ju keni kërkuar dhe energjinë elektrike që ta keni falas, apo? Jo. Ne kemi patur më përpara... Të narikësejet energjia si që kemi patur. Po, 80% të funksionon të shteti dhe ne pagunim 20% shumës që diegnim. Qartë. Pra, në është hequr, se nuk po përmenim se cila qeveri, tani ajo dhjetë, ne kërkojmë që ky ligj të narikësejet, që është hequr në mënyrë të pa drejtë, sepse... Jemi tjilë njërës që kemi nevoj për energji elektrike, kemi nevoj që të nëzemi, sepse gjysma e trupit ton nuk është ndjeshme, pra që do të thotë... Që ndronë me një munges që ka pasoja tjera, hapje më të shpejt dekubituzve, nëzirjet kamve, problematikeve, tjera tjera që duhet jetë një emision tjetër për t'i shpjeguar. Kërkojmë që ne të narikëthejet ai ligj, që është grabitur në mënyrë të pa drejtë, që ne kemi mundësi të ngrohemi. Kur ka ndryshuar ky ligj? Jo, nuk ka ndryshuar. Me gjithë përpjekjet tona që kemi bërë, është ngritur një shumë. Ka ardhur në evolim e sipër, po shumë gradualisht. Dhe momentin e fundit është ngritur 10.000 lekësh vjetër, që ka vajtur dikun ke 36.000 lekë në muaj, që merë edhe invalid, paraplegjik edhe i veri. Me gjitha pyetjet do kemi mundësien dhe gjitha pika do keni mundësit i ezauroni dhe sot në protest. Po, pa tjetër. Në qfar ore dhe njëherë për të bërë njoftimin e fundit? Sot e kemi në ora 10 e gjysmë për para kryeministrisë. Nëse më lejohet për gjitha të bashkëbujës që ndjekin televizionin të uaj, në qofë se kanë mundësi ose ata që janë më të integruar në thojza, sepse... Jo të gjitha kanë mundësi të levizë, se shumë veta dergjën në për krevate. Në qovë se kanë mundësi, mund të afrohen që të dalin, të demonstrojnë, të kërkojnë të drejtat e tyre. Absolutisht. Sepse është vetë një mundësi që ne të ngërim zërin dhe të kërkojnë, sepse po së kërkuam ne, kush dhe në japë. Dhe në fakt, në prekë masë edhe një temë gjithashtu të rëndësishme, se ka edhe periuda e Covidit për ju ka qenë gjithashtu shumë e vështirë. Po, do kemi mundësit ndalimi në tema tjera, sepse s'mund t'i mbetet kësaj teme vetëm një dite përcaktuar ndërkombëtare. Thirrjen për protestën data 3, po sot për 4. E bëtë edhe uroj që të mbinë sa më shumë njerëz absolutisht, por sigurisht edhe dalit tuaja në ekran janë në një formë proteste. Dhe jo vetëm persona që përkasin kësaj kategorie, por shumë persona të tjerë që janë të ndjeshëm ndaj kauzave të tilla absolutisht që mund të jenë. Patjetër, patjetër. Drejtërisma të tilla. Faleminderit shumë Doliana, faleminderit shumë Eram. Ne ndërkohë miqë e mbyllim programin ditën e sotme, sigurisht kemi ardhur në fund të orarit ton. Por do shihemi sërish nesër në orën 7 të mëngjesit me tema dhe personazhe të shumta të aktualitetit dhe jo vetëm. Shihemi nesër dhe pas pak keni me kolegen tonë Esmeralda Mulaj. Shihemi. Jaftë mbar, jaftë mbar.